për të krijuar një shoqatë të bukur dhe për të bërë këtë eveniment gjithë bashkë. Oltën, Besin, Linën, Ervinin, Raelvën, gjithë bashkë që na kanë mbështetur për të nisur një sezon ndoshta të ri në këtë qytet, i cili ka një qytetërim shumë të hershëm, dhe për ta nxjerrë te teatrin jashtë asaj kutisë së mbyllur që ne jemi mësuar gjithmonë për ta sjellë dhe për të bërë bashkë natyrën, lashtësinë edhe artin. Verë në Epidam vjen si një dëshirë për të ndarë edhe për të marrë emocione. Vjen edhe si një përgjigje ndoshta në një botë të trazuar në cilën ne po jetojmë të tërë, në një botë ndoshta edhe të pasigur tashmë, por ndoshta për të dhënë një mesazh që i vetmi djallë, shejtan apo dreq, është pa dia, dhe i vetmi zot, është arti, është dia, është kultura. Unë jam e lumtur që si një aktore që vi nga Tirana jam pjesë e këtij eventi kaq të madh, ashtu siç kam qenë pjesë edhe vitin që shkoj, ku ne këtë vend të mrekullueshëm e çelëm me një nga veprat më të mëdha të Shakespeare-it, që ishte ëndra e një nate vere, dhe pikërisht në atë moment ne na lindi një ëndër për t'i dhuruar publikut mrekullueshëm të Durrësit këtë festival. Këtë festival i cili pa mbështetjen e shumë njerëzve, të cilët na duan fort, por edhe Ministrisë së Kulturës, gjithashtu ndihmës Bashkisë së Durrësit, Teatrit Kombëtar, Teatrit Aleksandër Mojsiu, drejtorisë rajonale të kulturës kombëtare me zotin, me drejtorin zotin Ledion Lako, Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, partnerit mediatik Digital New Generation, Ateliat Nikola gjithashtu, dhe shoqatës e janë në teatr dhe gjithë mishve që na kanë mbështetur. Unë ju falenderoj gjithëve dhe shpresojmë t'ja nisim mbarë me këtë vit. Tani do them vetëm që jam shumë i lumtur që këtë festival e hapim me një shfaqje nga Korça. Sikim këmçët. Në mes të mutit! Një më mirë. Që të shau që të pa me mes i mutit, kjo vërtet nuk është gjemi. Por kjo nuk është arsye për ta vrarë tjetër i kotë. Sepse edhe ti pse, pse sa s'ka? Po s'ju ta mbillësh atë gojmë. Po ishi dritur bashkë, më shtëpi. Ishi miq për kokë. Të gjithë fotografit bashkë, ku do bashkë? Bashkë për ekskursione, bashkë filluat të vitit, bashkë në përstriptinë, bashkë ku do gojmë? Jo, ka të shekuj paralindje së Krishti, një filozofi madhë Seneca kishtoni. Borgji i vogël të bënë borgjli, kurse i madhi të bënë armik. Por i për në Vienë, e Vienë, qko të bukura që ishin ato. Ditën studioja, përse natën punoja, kepja këpucë të këmjeshtëri Rudi Cikle. Eshte vazhdimisht mjeshtri, erëm një kësinë, Nikola. Erëm një kësinë, a të t'jap mjeshtri ty fabrikën, të t'jap dyqanin edhe vajzën, të të shikoj përëndia. Po njerëzit shkojnë të doktori njerë në 10 vjetë. Përse këpucët i veshin për ditë. Ka o të bukur. Të vështira, por të lumëtër. Rivalon këpucë. Si kur je këputar i rëndon. Po më bjen keqë. Për këtë bukur? Për njerëzit? Ha! Po përse qëfar jeti vlajnë në Terezës jeti? Po 10 vjetër jeshtë kam dënusime të fjame që do trote të studiosh. Të besh mjek, të besh kirurg. Edhe ti si më është problem? Tuk e rivaruar këpucë. E kujtë është kjo këpucë a shkepte? Eshte këti kom shiut këtu që ka gruat me shkop. Me paterici, thonë. E, ti ja operove zemrën asaj, ja bere fringo të re. Po zuri zonja të shkoj për ski edhe... Më thuaj qëfar ke se do iki. Të betohem në qëfë se nuk ma thua, do iki dhe nuk vi më, nuk këtër më këtu. Ma thua. Unë kam shqitur. Qëfar ke shqitur? Kam shqitur shtëpin. Dhe anët ka qërtuar. Dhe qëfar të ka thënë? Më tha që jam i papërgjeshëm, që bëj vetëm gomar leqe, që kam shqitur shpinë kështu fare me pak lekë, që jam i rjedur, edhe mirë tha jo gruaja atje, që të vete duarem me litarë me qitë roba. Prit, mirë këtu, prit!
Se në kjo se ti vendos të ashesë në shtëpin, do të ashesësh, se kjo është shtëpia jote. Kur të ketë anë ashtë në saj që t'ja ketë lënë i ati kështë talë aty këtat, atërë të bëjë si të dohe ajo me shtëpin. Ke ngrën për ti. Ku? Si kur, sot. Sa është dohe? Vjetë për pëngjëre. Kur e ngre supë në fundit? Po ti, ajo, si ti, ajo të ankohet për shtëpinë. Ditë vi këtu të mbaj ligjërata, fjallinë.